A jeton ka një kesin bashkallak? Ne kemi një shtëpi të madhe që jetojmë në një obor, gjithë vllaznit për mos basit lil, në më thonë në një obor, jemi 4 katë, kemi shpinë, kemi 7 katë, dhe më thonë është, po, jemi të ndarë, kemi që, kuletën e ndarë, qesën e ndarë, po, jemi në bashkallak. Qasje a kurtit për veriv është një qasje e drejtë me në jonë, por qasja e zotit hotit është një qasje politike. Unë mënen që qasjet politike bëjnë gjithë ma durë së qasjet e drejta. Se ka njerë dhe e drejta nuk fitan, qasja politike, ta shtë të vjenë prapë Trumpin për shtetë. Dhe atëre... E sigurt kjo? Unë mënen që po, si pas meje. Po flasë, unë mënen që po. Dhe atëre kur Trumpi uli në tavullin zotin Hoti dhe Vuçishin, e thi re një ta njohon me telefon, tha, që tu e kemë një kryeministër një shtetit vogël, me njoftë. A kemë njoftë, ndoj njohet tjetërën, për pas asajat? Fatkeqësisht jo. Të nuk kemi, pra ndaj, pa Amerikën së mujme bo asë njohje, asu i monin së ne morëm. Mës me konat atjertë me në eru kufinin, së ne me morëm me onë. Pa ata janë në ato që eru në kufinin, dhe ne kemi u i monin, se u i moni është i joni, është në kushtetut, s'ka ka shkanë. Por, qasjen do të kem, sërbet po në kopjuhojnë në luftën guerili që kemi bon na gjatë vitën 91, 92, 93, 94. Dhe po mundohen me në kopjuhu. Të i mundu me e proklamu të drejten e tyre se dhe ata kanë drejt, sigur na që kemi pa drejt. Por e vërtit arës atë s'kojnë njerës. Kume i morë sërbet ata njerës? 25.000 njerës janë ato në ure. Janë atje në të kodrën e djeli që i thojnë ato shpijat e reja që i kanë maru, zba në kërkosh, s'ka që njësë, s'po ka njësë asë në përshatat të Kosovës, në përshatra tonat që janë përshatë, fshatë i Izbisi, ka vetëm një nëzancë, s'ka nëzancë, fshatë i unë i ka pej 780 nëzancëve që kemi qënë në kohën kur kam qenë unë nëzancë, ta që i ka 160. Pyetja tjetër, sëpse përshka këtë kohës, kështu po shkoj, a jeton ka një kesin bashkallak? Ne kemi një shtëpi të madhe që jetojmë në një obor, gjithë vllaznit për mos basit lil. Në më thonë, në një oborë, jemi 4 katë, kemi shpinë, kemi 7 katë, dhe më thonë, është, po, jemi të ndarë, kemi kuletën e ndarë, qesën e ndarë, po, jemi në bashkallak. A duhet me uqë unë konë, kur hën nga një unë kafe? Jo. Të na është një traditë, dhe më thonë, edhe moshkujt, ata që jenë matëri, në utë që unë konë, kur të hën dikush maj vjetër. Po, në kafe, jo, se në kafe si ki, kur gjë ata. Ku po i brejmë flokët? Allah, vetë i prej, veç i një zhilit, i sësi. Një bytje shumë e nxashme, dhe atë ka shku me endja me i mbjellë flokët. Asja. Pse? Ja, nuk, unë nuk i dalë zotit për parë. Pra, gjithë shka që është natyrale. Ja, natyrale. Edhe, a që është gani gici? Që ka e këto pytje me emocione, gjithë shka, po i dujnë emocione dhe zotit. Gjithë, bile, bile, unë ka të e visa platë, unë e baba kulerë. A dhe në një me qak në rrisin? Ja. Ndë një tjetër? Ja, ja.